qytetare Bashkombas. Kontrolli i lartë i shtetit ushtroi një audit me temë efektiviteti i menaxhimit të situatës pandemike COVID-19 në Shqipëri, subjektet e Ministrisë së Financave, Ministrisë së Shëndetësisë dhe Institutit të Shtetit Publik. Përfundim këtij auditi, Kontrolli i lartë i shtetit deklaron se menaxhimi COVID-19 në vendin tonë nga Ministria e Shëndetësisë në bashkëpunim me institucionet e saj varëse zorrin pa problematika të shumta të sistemit shëndetësor. Si kapacitete spitalore rajonale të pamjaftueshme për trajtimin e rasteve të COVID-19, siç e kemi denoncuar vazhdimisht dhe siç është në sytë të gjithë shqiptarëve. Funksionimin jo eficient të qendrave shëndetësore, njësive të vendore të kujdesit shëndetësor, siç e kemi denoncuar vazhdimisht e siç është në sytë të gjithë shqiptarëve. Kapacitete profesionale, specialistëve, smundjeve infektive, të shërbimit shëndetësor parsor, shumë të kufizuara, siç e kemi denoncuar vazhdimisht e siç është në sytë e të gjithë shqiptarëve. Fonde financiare të pamjaftueshme, siç e kemi denoncuar vazhdimisht e siç është në sytë e të gjithë shqiptarëve. Mangësi në stokun e materialeve të mbrojtjes personale, siç e kemi denoncuar vazhdimisht e siç është në sytë e të gjithë shqiptarëve. Pamjaftueshmëri të trajnimit të stafit mjekësor, që e kemi denoncuar vazhdimisht e janë sytë të gjithë shqiptarëve. Dhe e fundit, po jo më pak e rëndësishme, pasiguri në vendin e punës për mjekët dhe infermierët, siç e kemi denoncuar vazhdimisht, është sytë të gjithë shqiptarëve e të gjithë kolegëve të mi. Vazhdon Kontrolli i lartë i shtetit duke deklaruar se, dhe po citoj, përballë një virusi të panjohur, shoqëruar me humbjet njerëzve, menaxhimi i situatës nga sistemi ynë shëndetësor nuk ishte shumë efektiv. Dhe në fakt që në prill të 2022-shit, në revistën prestigjioze britanike The Lancet, u botua për llogaritje humbjeve të jetës për gjitha shtetet e botës, përfshi këtu Shqipërinë, në vitet 2020 dhe 2021, pra deri më 31 dhjetor të 2021-shit. Ndërkohë, deri në këtë datë, Ministria e Shëndetësisë deklaronte vetëm 3220 humbje jete zyrtarisht dhe pretendonte gjithashtu menaxhimin më të mirë të pandemisë në shkallë kontinentale botërore. Shifra e vërtet rezultoi dhe e keni në Lancet, 17300, pra 5.4 fish më shumë se sa shifra reale, se sa deklarimi zyrtar nga Ministria e Shëndetësisë. Ky raportim fals, kjo gënjeshtër, ishte ndër nivellet më të larta në shkallë botërore. Kaloi vetëm nga disa republika të ish bashkimit sovjetik, si Bielorusia, si Tajikistani, si Uzbekistani, si Kirgistani, Azerbajxhani, apo shtetet tjera si Afganistani, si Pakistani, India, Bangladeshi, Bolivia, Haiti, Nicaragua, e shumë shtetet tjera afrikane me prapambetje ekonomike, sociale, demokratike. Sot e kësaj dite, vazhdon tjetë politike që ndryshme e Ministrisë Shëndetësisë, mos ofrimi i blerjes testeve të shpejta në farmaci. Me qëllimin e vetëm të mos evidentimit të rasteve, të mos deklarimit të rasteve dhe të vazhdimit mashtrimit madh. Mashtrimi i cili rëndohet pikrisht nga pasojat që ka mbi jetën dhe shëndetin e qytetarëve të Shqipërisë. Jo më kot Kontrolli i lartë i shtetit del në përfundimin e qartë dhe po citoj sërish. Politikat e ndjekura nga Ministria e Shëndetësisë dhe institucionet shëndetësore, publike dhe jo publike, nuk realizuan ofrimin e shërbimit shëndetësor si një mirë publike. Kur në fakt, ky është qëllimi vetëm i ekzistencës dhe i politikave të tyre, pikrisht për të rritur cilësinë e jetës qytetarëve. Miqtë mi, jeta dhe shëndeti janë tonat, janë të gjithëve ne, dhe ne nuk mund të pranojmë apo të lejojmë të luhet me to, me prioritetin e vetëm për të bërë propagandë nga pak zyrtar të lartë politikave shëndetësore. Gjithë ne kemi mësuar goditjet panevojshme nga menaxhimi i pandemisë COVID-19. Gjithë ne kemi mësuar humbje që mund të ishin evituar. Gjithë ne duhet të reflektojmë që të mos lejojmë më të ripërsëriten dramat këtyre përmasave. Miqtë mi, fatkeqësitë natyrore nuk i kemi në dorë ne, por menaxhimin e fatkeqësive e kemi në dorë ne. Minimizimin e dëmeve të shkaktuara nga këto fatkeqësi e kemi në dorë ne. Ky është prioriteti ynë, siç është prioriteti çdo njeriu, siç është prioriteti i çdo kryefamiliari e siç duhet të jetë prioriteti çdo drejtuesi. Faleminderit.